να μαρζεί. Αλλά το μου φύσε πράγμα δεν με βέβαιν τι με εντυπωσιάζει. Σαγού τι με τεπάς, αμ' ο σιέλο μόντε τιτανί. Ιω, σι αρόι, ουνα δοσύ. Και μον τίτι μας το τσάς, δες το μομέν. Σκάμ, αρού. Θα ψεύουν οι λαμπτικού αυγέ. Ει, το τουράς, δεν το μενδόει. Δεν το νουδες όλα προ, το τακόει. Τον σε βίτε, πήγεις πέι. Πάλλον σε μαντά.
Mirë se u kthyet në Rock Show. Zotja Libej, cila është strategjia e aleancës suaj me LSI-n në zgjedhjet vendore? Me që jemi në qarkun e fjerit dhe ju jeni deputet i këti qarku. Nuk është se ka një strategji të themi lokale në këtë rast dhe nuk është se ka një strategji që të jetë dhe konspirative. No, është bërë e qartë për të gjithë. Me thëtë në drejtën, së fundmi, ajo që ka qenë strategji e fushatave elektorale, ka qenë nështë një strategji që ka pasur, ose nuk ka qenë e lavdërushme përsa i përket për plasje se ideve në qeverisje. Po referohem tu edhe, jo më largë, po zgjedhjeve të kaluara atyre të vitit 2009. Unë besoj që memoria nuk është e shkurtër në këtë rast për të kujtuar që vetëm alianca jon, ose me thënë të drejtën, vetëm Partia Demokratike në atë kohë, dhe paksa Lëvizja Socialiste për Integrim, arritën që gjatë fushatës të shpalos të një program të qartë dhe klasik ideor me cilën ju paraqitën shqiptarve. Nuk mbaj mend, unë besoj edhe publiku e ka aq mundësi sa ta rikujtoj që nga ana e kundërshtarëve tan, nga ana e Partisë Socialiste të elaborohej, të artikulohej në një program politik. E vetmja gjë që unë mbaj mend dhe më ka ngelur në memori është fakti që lideri i Partisë Socialiste, Zoti Rama, tha vetëm që do bënte një ministri fshatin atko. Jashtë të qenit grotesk. Ndërkohë, unë besoj që nëse ka një kurth të madh që politika i ka dhuruar shqiptarëve, e po doni unë, them dhe politika 20 vjetëve, është që nuk e ka vendosur, nuk e ka pozicionuar asnjëherë në një qëndrim të tillë që shqiptarët të mund të gjykojnë politikanët të majtë të djathtë të qendrës ekstremist ose jo, jo për shkak të paraqitjes, jo për shkak se çfarë lufte me njëri tjetrin bëjnë, qoftë edhe për fjalorin që mund të kenë në parlament. Por unë besoj që sot ajo çfarë është e domosdoshme është që shqiptarët të fillojnë të gjykojnë politikanët nga ide të nga premtimet elektorale. Se sa i mbajnë këto premtime elektorale, sa objektive janë këto premtime elektorale. Dhe unë besoj që kjo është strategjia, jo besoj, por është kjo strategjia jonë. Jo më kotë është quajtur alianca për qytetarin. Po të shifni ju, themi edhe, nështë ta shprejnë më energjike, themi të fushatës që alianca jonë do të zhvilloj për zgjedhjet, themi e pritshme të 8 majt, është pikërisht fushata që kandidati ju në bashkin më të madhe, Zoti Basha në Tiran, është duke bërë. Është pikërisht një fushat e tillë, e cila ka në qendër pikërisht qytetarin, jo thjesht dhe vetë për demagogji, por për të parë çfarë problematike ka, cilat janë hallet, cilat janë vizionet, sa i kënaqur është me qeverisjen në pushtet qendror, po doni ju edhe të kësaj aleance, për të parë dhe për të formuluar ato që janë premtimet e ardhshme. E kundërta është duke ndodhur fatkeqësisht për ata, për kundërshtarin ton. Kundërshtari jon i cili nuk ka pasur asnjë lloj skrupuli për të deklaruar që në zgjedhje administrative si që janë këto, është duke luftuar për diçka që nuk mund të ndodhë, që është, të themi, testimi elektoral politik për pushtetin qendror. Pra në zgjedhje administrative është duke kërkuar karrikën e kryeministrit. Unë besoj që kjo, e ka e fundit, e ka një lloj arsyeje, e ka një lloj shkaku. Në qoftë se je i pazoti për të mbledhur të tut, pra për të krijuar besimin tek mbështetësit e tuaj në bazë të ideve qeverisëse, atëherë do zgjedhësh teorinë dhe praktikën e forcës. Do të krijosh tension, do të krijosh radikalizëm në mënyrë që ti asfiksosh dhe ti verbosh politikisht mbështetësit e tuaj në mënyrë që të shkojnë qorrazi për të marrë votën e tyre. Kjo nuk është politik. Kjo është diktaturë partiake që mund kryej një njeri. Për sa i përket pjesës, unë e thash që sot ne kemi vendosur të jemi përballë qytetarëve. Duke ju thënë një informacion, madje edhe për teleshikuesin, që ju sot jeni me shumë fat. Arsyeja e fatit tuaj konsiston në mosardhjen e deputetit Armando Subashi, i cili ndoshta për frikë, ndoshta pasi edhe në media pati ose ka shfryrje informacionesh, mbasi mori vesh që ju do të vinit në këtë panel, mendoj kaq të nderuar dhe me nivel.
Zoti Subashi nuk u tregua korrekt as me ne, por as me elektoratin që e ka zgjedhur. Themi që fillimi i mirë jo, jo, këtu, punës. Këtu mos ta ngatroj, mos ta ngatroj verdiktin me mënyrën e futjes ose me programin që po ndiqet. Është qartë. Po jo, zoti Sherifi, nëse se me sa kuptova ju po thoni që në organet drejtuese ose në kryesinë e përgjithshme, Partia Socialiste ka defekte, ka korrupsion, ka alishverishe, ka krajinalizma e tjere tjere. Nëse ekzistojnë këto, si mund tjetë një koncentrat pozitiv, ose më të një ide e përqëndruar, cilësore dhe e moralshme e implementuar në përmjet daljes kandidaturave. Pra, nëse ata nuk ju zgjodhën ju, që unë ju njohë që jeni një nga njërzit, një nga themeluesit e Partisë Socialiste. Jo, nuk bëhë fjallë për mua. Kanë zgjedhur një dikët tjetër që nuk ja vlenë, si mund fitojnë? Unë që e kam nisur këtë rrugë për të kandiduar në komunet sa kandidati pavarur, nuk ka qenë fakti që s'jam përzgjedhur unë. Tërsisht kjo. Ka qenë pak më shumë. Po. Sepse atje ka personalitete të kompletuar sa unë dhe më shumë se unë. Me energji sa unë dhe më shumë se unë. Shumë më të rinjë se unë dhe më të kompletuar dhe me një tarfë me po atje nuk ku përzgjodha e që dush përzgjedhur. Unë pa ta fatin që ta njofë kodin zgjedhur ndoshta edhe kurajon për të vepruar dhe përgatita gjithë dokumentacionin e nevojshëm. Por po ta dini dhe ata shokët e mi që kanë më pak eksperiencë po më shumë kapacitete, sepse janë të rinjë, ndoshta do ishin ata sot në këtë vend ku jam unë, si kandidat të pavarur. Pra, unë do të them që nuk është kjo arsye që unë kam kandiduar, sepse nuk më përzgjodhën mua. Ashtu si mund të përzgjidhin cakët. Këta gjagjat?